Jam Anja Zhivković nga Leskovci, po tani jetoj në Beograd. Studioj gjuhën dhe letërsinë shqiptare. Tani jam në vitin e 4 të studimeve. Kam në plan të vazhdoj. Si gjuhë e dytë kisha greqishtjen. Nuk e flas kështu si shqip më pak, por kuptoj edhe përpiqem. Edhe në përgjithësi më pëlqejnë gjuhët ballkanike dhe dua t'i mësoj krejt. Po, gjuhën greke jo, se fatkeqësisht nuk kisha mundësi të shkoj në Greqi, por shqipe përdor këtu në Kosovë kur vi. Vi çdo vit në seminar që mbahet në Prishtinë, në seminari i gjuhës shqipe. Vi për shkak të gjuhës, por edhe për shkak të kulturës, se kur erdha për herë të parë nuk prita që kemi shumë gjëra të përbashkëta. Dija, por kisha pak lloj dyshimi, si them. Por tani çdo vit vi sepse ndihem shumë rehat këtu, ndihem si në shtëpi. Nuk kam asnjë pengesë apo them sy të këqij nga njerëz. Shpesh më pyesin në Beograd, a flet serbisht në rrugë apo jo, si është në Prishtinë. Kurse mua më vjen çudi kur më pyesin, por fakt ndihem shumë e lirë këtu, edhe kur flas shqip edhe serbisht, s'ka asnjë dallim. Ndoshta na shikojnë ndryshe sepse nuk është e zakonshme të flitet serbishtja në Prishtinë ose ndonjë vend tjetër këtu, por asgjë keqe nuk ka. Asnjë rast e keq nuk kisha. Në Shqipëri nuk kisha, por këtu në Kosovë çdo vit kam kontakte të reja edhe i mbaj këto kontakte, edhe kam një shok që tash është një shok i shumë i mirë. Kemi njoftuar përmes faqes së Facebookut që quhet The Balkans. Unë në fakt nuk dija që ai është admini i kësaj grupe, por veç më ka pëlqyer ideja e tij që e ka për iden të bashkon njerëzit nga Ballkan në një faqe përmes kulturës. Edhe tash u bëra edhe unë, si them, pjesëmarrëse e kësaj faqe, edhe e kam për shok shumë të mirë. Para 2 ose 3 vjet isha pjesëmarrëse në Beograd në festivalin Mirdita do Bardan. Dhe më ka pëlqyer ideja e bashkimit të kulturave të ndryshme, posaçërisht midis serbët dhe shqiptarët. Kur fillova të mësoj gjuhën shqipe, nuk isha ndërmend të punoj me marrëdhëniet midis njerëzve, por vetë mendova që do të jem përkthyese, thjesht. Por tani ndryshova pak shikimin, sepse më ka pëlqyer ideja e këtij festivali. Mendova që ishte i mirë të, për shembull, kemi shfaqje edhe në Serbi, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, ose kudo në Ballkan, që mund të përkthejmë nga gjuha. Po, të përkthejmë shfaqjet teatrale, të mund të shfaqet, për shembull, ndonjë kako se kaže delo? Si pjesë teatrale? Pjesë teatrale serbe në Kosovë, në gjuhën shqipe, për shembull, edhe anasjelltas. Kështu që ndoshta në të ardhmen mendoj të krijoj kontakte, të përkthej unë në një pjesë shfaqje. Një aktor nga Kosova që ishte pjesëmarrësi i shfaqjeje Romeo dhe Julieta, që ka
shfaqur në Beograd, edhe nuk e di në Kosovë ose në Shqipëri, ndoshta të dyja. Ideja ishte që aktoret shqiptare mësojnë serbisht, edhe serbët të mësojnë shqip, të njiheni me gjuhën edhe përmes gjuhës edhe me kulturën. Të mos them shumë, por disa e kam njohë në fakultet, disa në konvik, disa në rrugë, në kafe, kështu që është shumë interesante se në Serbi, për shembull, nuk jam aq e lirë të krijoj kontakte në kafe, në rrugë, kurse këtu më duket sikur jam ndonjë atraksion, sepse jam serbe që po flet shqip, dhe lirisht krijoj kontaktet edhe i mbaj edhe sot. Po pa tjetër që kam për të bashkëpunuar, por ideja ime është që duhet të dihet gjuha e komshit, e fqinjit, po. Shtetit e fqinjit. Po, sepse përmes gjuhës më mirë mund të kuptohemi edhe të njihemi me njëri tjetrin. Jo përmes anglishtes, sepse kemi gjuhë të veta që duhet të mësojmë. Ndoshta kam mesazh për të rinj më shumë, se kemi barierë gjuhësore të krijojmë kontakte, edhe shumica e të rinjve nga Kosova nuk shkojnë në Serbi se nuk dinë serbisht, edhe ndoshta pak kanë frikë të mos dëgjohet që janë shqiptar, edhe anasjelltas, nga Beogradi nuk vinë këtu. Kurse unë përmes seminarit edhe kur vi këtu, krijoj kontaktet edhe çdo vit kam një eksperiencë të re, kur kthehem në vendin tim, përpiqem t'i tregoj si ishte, që të mos kanë frikë, të duhet mësoj të vinë këtu. Edhe kanë ardhur vitin e kaluar disa shokë të mi që nuk janë lidhje fare me gjuhën shqipe, por kanë aplikuar për seminar edhe u pranuan, edhe erdhën këtu të mësojnë shqip pak edhe të shoqërojnë këtu. Kishin edhe ata një eksperiencë të mirë, edhe ata pastaj kanë shpërndar, po përvojat të mira nga Kosova, nga Prishtina. Kështu që më vjen mirë që unë isha, si them, nismëtare i një gjë ndoshta i vogël, por nëse vazhdojmë kështu krejt, do ishte një punë e madhe.